Mbyllje e Ballkanit të hapur, hakmarrje e Ramës ndaj Vučićit, nga Sepiall. Nismat në duke të mëdha mund të përfundojnë në koshin e vogël të një zyre që mbajnë letrat e zhubrosura pa vlerë. I till ishte edhe Ballkani i hapur, i pompuar me daullë folklorike e cila shërbeu për një valle slavo-shqiptare dhe në fund u mbyll pa bujë në nisjes. Kryeministri Edi Rama në mënyrë të njashme lajmëroi se nuk do të jetë më funksionale nisma Ballkani i hapur, ku bërin pjesë Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut, ndërsa u refuzua qartësisht që në nisje nga Kosova, Mali i Zi dhe Bosnjë-Hercegovina. Më një korrik, Rama deklaroi në media se kjo nismë lindi për të çuar përpara procesin e Berlinit dhe sipas tij, ky mision është kryer. Pas deklaratës së Ramës që mbylli portën e Ballkanit të hapur, reagoi shkurtimisht edhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Nuk mund besoj se Rama ka thënë një gjë të tillë. Në fakt, duhet besuar dhe shkaku duhet parë disa ditë para se Rama të vendosë të kyçni një gjysmë dere që e ndërtoi vetë. Më 23 qershor, Rama deklaroi se situata në veri të Kosovës ishte e rëndë dhe ngrinte çdo marrëdhënie me Serbinë nëse nuk do të lironte më njëherë tre policët kosovarë që dyshohet se u rrëmbyen në kufi. Plani që diskutoi ishte që Rama të ndikonte tek Vučić, i cili shpesh në deklarata publike e konsideronte mik, që ai lironte tre policët kosovarë. Duket se Vučić nuk mund t'i shiste kaq lirë tre efektive të arrestuar thonshëm. Në mes, vut kryeministri hungarez Viktor Orban, një figurë interesante që vlerësohet në vendin e tij, por nuk shihet as pak me sy të mirë nga liderët e gjithë vendeve të BE-s. Mes Ramës dhe Orbanit, ndoshta me të drejtë dhe me dhimbje, Vučići zgjodhi Orbanin, duke lënë qef mbetur mikun shqiptar. Por, çfarë do i vlente Ramës ndikimi për lirimin e tre policëve kosovar? Dhe a ishte një gjest i rëndësishëm për të? Padyshim që po. Së pari, Rama do shihet në sy të publikut si në Shqipëri ashtu dhe në Kosovë, si një shtetar që ka ndikim edhe atje në vatrën e shkjaut. Për një çështje kaq humane dhe politike, Rama do merrte bekimet e familjarëve të tre efektive fatkeq që nga burgjet serbe do shkonin bashkë në votrën e tyre. Nga ana tjetër, me të drejtë do shërbente si një ndërmjetës i besuar i faktorit ndërkombëtar për të ulur tensionet Kosovë-Serbi. Nëse do kishte ndodhur që Rama me ndikimin e tij të binte Vučićin të lironte policët kosovar, minimalisht spektakli asesi nuk do mungonte dhe ajo vallja slavo-shqiptare me cyrlet dhe daullet e Ballkanit të hapur do të ngjante vepër e madhe artistike që do të kishte vendin e nderit në UNESCO. Thyrja e Ramës me të pabesim Vučić. Me protagonizëm Rama ka 10 vite në pushtet. Në shitjen e një produkti që reklamën e ka të mirë, pavarësisht cilësisë ndoshta të keqe, sërish Rama mban pushtet dhe me qasë do mbaj aq sa do doj vet, pa çka datës së skadencës. Kostumi i një politikani lokal, të paktën në bindjen personale të tij, kryeministrit i rri ngushtë. Duke parë rajonin, sytë e Ramës shkojnë ca më tej, për të qenë ai mashinisti i një treni me 6 vagona, sa vendet e Ballkanit Perëndimor, që gjithsesi lokomotivën do e ketë udhëruar nga BE dhe SBA. Me inat apo mirë mendim, Rama i dha fund Ballkanit të hapur, duke i refuzuar dorën të paktën përkohësisht mikut Vučić, që nuk ju gjente në ditë të vështira. Nëse Rama dhe Vučić do bënin marrëveshje të vogla si lirimi policëve dhe më pas do të vijonin me takimet e parashikuara të Ballkanit të hapur, vëmendja e mediave botërore do ishte pikërisht aty. Kjo nuk ndodhi as në ëndrat më të bukura të verës. Ndaj, i pabesi Vučić sot duhet ndëshkuar duke i mbyllur portën një shtëpize që mbante vetëm 3 liter, Ramën, Vučićin dhe Zaevin dikur. Me mbylljen e Ballkanit të hapur, Vučić nuk është më pjesë një shfaqje ndërkombëtare, dhe se rruga e tij në takimet e rëndësishme do jetë maksimumi drejt Brukselit, ku e presin ca burrat nervozuar dhe të lodhur shumë, si Josef Borrell ashtu dhe Miroslav Lajçak, të dërguarit të BE-s dhe SBA-ve për zgjidhjen e krizës serbi-kosovë. E njëjta vlen edhe për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Por të paktën ky i fundit refuzoi që në fillim pjesëmarrë në nismën Ballkanin e hapur, dhe tani duket sikur snobon veçanërisht Ramën, duke i lënë të kuptuar se bindja e tij që ky projekt nuk do ecte dhe se fuqizonte vetëm Serbinë, tashmë është realitet. Iku Ballkani i hapur, të kap trenin e Berlinit. Me mbylljen e Ballkanit të hapur po del në skem procesi i Berlinit. Nisme artikuluar nga ish-kancelaria gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron. Qëllimi është që të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor të përfshihen në projekte të përbashkëta në zhvillimin ekonomik, kryesisht infrastrukturë dhe më pas edhe politik, gjithnjë në monitorimin e BE-s. Ndërsa ky projekt daton në vitin 2016, zhvillimi i tij mbeti disi në mes për shkak të situatave të ndryshme politike, por edhe nga pandemia COVID-19. Tashmë risjellja e procesit Berlinit konsiderohet si nevojë dhe vijuesi është kancelari aktual gjerman Olaf Scholz. Për shkak të tensioneve me Serbisë dhe Kosovës, kjo nisme bëhet gjithnjë më e rëndësishme. Më 16 tetor pritet që procesi i Berlinit të mbahet në Tiranë. Dhe kam mjaftuar kaq që Rama të mendoj se është koha e ti për të rimarë protagonizmin që më shumë se Vučići e ka hequr Kurti. Rama lajmëroi një tur ballkanik tek sandalesat kryesore
do të ishin në Beograd dhe Prishtinë për të takuar me krerët e këtyre vendeve. Dhe temën kryesore të diskutimeve, sipas planit të Ramës, do ishte pikërisht 16 tetori i Tiranës, edhe pse këtë protagonizëm momental Ramës po ja prish Kurti. Kryeministri i Kosovës tha se e pret Ramën vetëm në kuadër të mbledhjes së dy qeverive për të nënshkruar marrëveshje dypalçe të lëna pezull pas refuzimit të Ramës. Inaçurët shqiptar Rama Kurti nuk dinte të tërhiqen kur në tukje fiton njëri, pezmatohet tjetri dhe mezi pret rastin për t'ia kthyer kurin. Por ende nuk e kanë kuptuar se humbës janë të dy, për aq kohë sa Tirana dhe Prishtina zyrtare janë kaq larg në ide dhe aq më larg në veprime. Ndërsa Rama mendon seriozisht të marrë rolin parësor në procesin e Berlinit, Kurti nga ana tjetër do duhet të zgjidhë çështje të mëdha, siç është ajo e vendosjes së disa sanksioneve të buta nga BE. Por në të ardhmen mund cilësohen të rënda për fatin e Kosovës. Megjithatë, qeveria kosovare dhe veçanërisht Kurti tashmë janë në një situatë më të qetë sepse butësisht mund të plotësojë kërkesat e BE-s dhe SBA-ve për shtensionim në veri. Por duke parë se si Kërbaçi do fishkëllojë edhe Serbinë, e cila u paralajmërua nga BE se edhe për të sanksionet janë gati. Në politikën e vogël ballkanike, çdo kryeministër i radhës mund ta konsideroj veten fort të rëndësishëm nëse bota vërtitet rreth tyre. Vëmendja ndërkombëtare aktualisht është kthyer nga 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, të cilët në pamundësi për të qenë faktorë rëndësishëm ekonomik, politik apo shembull i demokracisë së zhvilluar, kërcënojnë hapur se janë faktorë rëndësishëm destabilizues. Vend për 6 gjela në një kotec nuk ka, pa një krye gjel që t'i bëjnë të heshti. SBA dhe BE detyruan të kthehen syt nga Ballkani Perëndimor, duke i lënë të rëndësishmit lider ballkanik të vetkënaqen se janë fort të rëndësishëm. Portat që hapën vetë, i mbyllën po vetë.